Ku janë burrat e mirë Dibran? Aha. Burrat e mirë kanë shku ke varrezat. Ha, lea, lea këta një, lea. Oh, oh, oh. Ajde më asim një mua. O, po, inshallah. Ku jam ajo gjëmë? Po ti me këta? Po të mi? Ku jetoj, ku je? Ah, ge. A rëshket me këta? Që ato me ato, Që ato. atë që më këtëm qanë, me ta po po E, E, për na me këtë gjë ndërte. Po, okay. Se në tha të keni që kanë e gjithë të Për zotin do bie. Po ik më tuti. Atë vije, ja. Atë Pse ai i kuaj shpejti? Pse i ka i shpejti? Ja, për dio ma. Ai e bëri më mirë. Hajde bëj edhe një herë. Prit se ta sjell unë. Hajde. Po ti të ide Po, po bëj një. Di për në toj? Po, shiko. Shka si? Ma për di shka di na shqite. Sa mirë ide. Ah, ti nuk rështet dot me këta. Kush ka ngel? Ka ngel rinia. Po pse më rini e ti? Jo, unë jam plak të shëzojmë, 70 vjeç, qa rinia më. Je burr i mirë. Ati, pak a shumë. Si e ke emrin? Abedin Saraci. Atë dini e kishte shumë siklet të dilte në kamerë. Po, dhe e ku më ka Kemi bërë një luftë pa parë, pas kamerë, derisa i vendosa mikrofonin. Pse? Ata që më ndjekin e din shumë mirë që unë nuk i lutem askujt për të dalë në intervistë. Prit se ta them unë. I thash lutem, a do flasësh i thash se e flet Dibran se fiks siç unë e kam qef. Se ç'am ka thënë deri tani nuk kam kuptuar asgjë. Po dhe për vizi dëfton. Qa thonë ky fshat deri në vitin 89 ka qenë 163 ekonomi. Okej. 830 frymë. Sigur, dhe? Pa. Punoshin. Shumë punëtar, shumë punëtar, për të shohë shtet ka i kanë këtë në krah. Mirë për të shi nga ajo që u hap demokracia njerëzit lëvizin, arsyet e të është pse. Ta zonë, ki shoku këtu, më patate, më grun, më mesa. Po nuk ka ku e qon mallin. Nuk ka ku e qon, që ishte sigur, tepër. E në ka ngel, ka dy, ka dy, ka dy për shtëpi. Ka ngel shumë, shumë pak familje. Nuk ndash. Ke 35-6 familje Që ka ngel këtu? që ka ngel këtu. E, nga 860 frymë që ka qenë. Sot që po them përafërsisht, ha? 180, 190. Nuk ka më shumë ma. Sa pak. Shumë, shumë, shumë pak. Imagjino nga 830, 160. A e meritojmë që të jemi në këtë gjendje? Jo, se vinë të thosh se këta. Këta vinë për arsye se fshatari nuk ka ku e qon prodhimin. Po. Kjo kryesorja është kjo. S'ka ku qon as qumshin, as patatën, as mesin, Të gjitha prodhimet dhe Të produktet. gjitha prodhimet hekin gjithë dhënit për të shetë. Se i shohën ka pak, kisha një hallë për një artë erdha, i shohën se si zvarritën rrugëve me qeska, me ashtu e duh, po i bë. Abedin, sa kohë ke që je larguar nga fshati? 11 vjet. 11 vjet. Aha. Po. Po na lë qeni rahat. Po na jemi përzihemi, Po si e më? nuk ngjet bre për më rak. 11 Po më po vjet. kur të haja ai atëre. Nuk ha, po se nuk i ha një së mere. Po e di ti që jam e mirë. Po e shohën se të ngulli kam shumë, unë si kisha qe, pa hajtë më. Kështu që, 11 vite që je larguar Po, ku? po, në Itali, Je rahat? Mirë. Çfarë pune Shqyqe. bën anë? Punoj, unë jam pension këtu. Po, pa A gje punoj, e gjardin, a gje, dhe dhe punë. lloj punësh. Çfarë të ka bërë të largohesh nga Që fshati? pa kim ka bë? Kim ka bë? A shef edhe parcelat atje? Po. Ata janë të mijat. E në këta këtu, e në ajo e madhja atje. Mesër, patate, gjunë. U marit bile një vjetë, kam bë 130 kuintala që 20 kujtohet. Kuintal, është ajo e gjatë që po të shofish. Po. Është imi Po, ajo, e shoh, imi, e po. shoh. Kur i kam hek, i kam falë, jo i kam hek, i kam falë, kam kalu, kam mbaru, fillu në Bulqizë, kam mbaru në Mërdanesh, në Rëshen. Ja, no. Mirë, tani E mbylla, Dibra nuk është si e ke lënë ti. ja, Ka ndryshuar, shumë, është shumë. rregulluar, Po, është shumë. zhvilluar. Pa tjetër, A do pa tjetër, kthehesh ti këtu? pa tjetër, Do kthehesh? po, Kur do si zhë, kthehesh? po të shofim, të ba, të bë. E ke shtëpinë apo ka rënë? Jo, kam shumë. Bravo. e kam. Kjo është gjë shumë e mirë. Se kom dhënë, no. Kur ne e këti, për vizit, u bë me se u bë në ke rruga. Po. U bë në Ka ura. bërë shteti rruga. Bë. S'më thonë s'ka bë. Po këto këtu. Me thonë me kom se unë nuk kom pas shumë kohë të merr me këtë punë. Prej ke ura e këtu të bëhet me butë beton. Ama mos e vetëm do të kur do të më. Po tani nuk bëhet që është bërë. Po të kishte bërë. Ka, a, shiqi që u bë. E në ura, e në ajo. Do bëhet deri këtu, a në thonë që të bëhen këta kanalet e zeza këta, po që është punu, deri plakit, Është punuar. po. Mos tani s'e punu. Se deshe gjysare, vish me fugon. Me makinë të vogël të së vish këtu. Kam një problem shumë të madh. Jo una, që dëgjoj në për fshatra, që ka shumë beqar. Ka, Pse ndodh kjo? ato... Nuk e di, E di, e nuk e di. di, nuk e di, E di nuk po e s'do di, ta thuash. nuk e di, Pse? Më nuk përpara e ju di. martoheshi direkt. Të thash po kishte 860 frame, Po, e 30 frame e gjë. tani jo. Kishte mesatarisht në vit e 20, 18, 20 dasma në vit këtu. 20 Dasma në vit, në vit. që martoheshin 200 cuca, 200. Po tani, Ja, zero. Zero dasma. Nuk kemi edhe kënë fëmijë bëni shumë atëherë. Shumë. Tani nuk bëjnë. Ja. Sa? Po e fëmijë dhe kushte. Vetëm përpara me se e rritni. Po në nëse po të shohësh këtu këtu, ka pas e, që materniteti që në shëndetësore, më tonë ka pas klinikë dentare, Po, ka pas mens, ka pas këta pesë doktorë më të naltë. Nuk kishe nevojë të më shku në spital. Vita ambulanca këtu të marrë. Kanë qenë kushtet atëherë. Oh, si. Po tani pse nuk i bëjnë kushtet? Prandaj i ke njerëz se s'janë kushtet. Nuk janë kushte, po kjo, po të shohësh kjo më të bëjë ilustradët e këtë, që këtë objekt hikën të runi. Gjë më të bukur nuk ka. U shkatëruan. Hikën njerëz, u shkatëruan. Po u shkatruam këto, pastaj ikën njerëzit. Pa tjetër, pa tjetër. A janë një nevrik njerëzit këtu? Ja, e një punëtar. Janë shumë punëtar, janë në vit, po janë shumë, shumë, shumë punëtar. Janë Shumë. dibranët apo di? Dibranë janë njerëz të lafit, të mbajnë lafin, punës, nuk të trazojnë këndi, nuk të trazojnë dibra, nuk të trazojnë. Nuk të vjen në qarë. Jo. Të qafin mbi as këtu. Po të hapin, po të punosh, të kush nuk të Pse trazojnë. janë fanatik dibranët? Të she fanatik, na nuk kemi, ta zonë dibra nuk e ka zhvillimin e Tiranës apo të Italisë. Po mirë, okej, iku në Ore. Itali, kanë emigruar. Dakord jam. Për këto se unë një shumë mirë sa di, se unë punoj me komon sa di, me kam as mirë skuadrën, nuk mendon Po. shumë. A di, s'ke s'nguzësh ti të bësh veprime kundra ligjit, se të zëvari kollas me njeri, kurse këto frek ti të heqë për rrugës e kishë, nuk e fillon. Pra që ashtu që ka? Dibra nuk e ka. Nuk e ka Dibra. Tjetër ka. Në Tiranë nuk e di. E di Nuk çfarë mund bëri të them. përshtypje? Shkova në Peshkopi Ha? dhe vetëm burra shikoja xhiro. Gra jo. Po gratë kanë punë të shpejt. Dikush punon, dikush. Po tregoj, Më tha me hile, po tregohesh i sinqert. me hile më tha, Pa ta ja, me ja, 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 nga ju kam mësuar ironin. ja, Kam mësuar, ta, ta. kam mësuar shumë nga ju. Po të kapi libër o çkaç. Mm. E në gjithë që e në të njefta për... Po. E njihni njëri tjetrin. Po ze, Po ti- jo, jo, them e po njihni pa njëri qetë, tjetrin. po si... Po të hysh të pyetësh në libër, del diku. Do ta bëj edhe një pyetje të drejtë për drejt. Po, ha, Ha, je shumë fortë, po do më përgjigjesh drejt për drejt. fiks fare. Thuaj drejt për drejt. Pse thonë në Dibër? Merr po mos jep. Se ka qenë në... Ata që kanë marrë në libër, jenë bë shpi. Se gratë dibrane jenë nikoqire, jenë punëtore, jenë të zgjuta. Këtë të mirë i kanë. Po pra, prandaj Këtë të marrin. mirë, po e, po, po Pse thonë sigur. mos jep? A, të shi, ajo laf pak më e ka lonë, të mos jep. Ç'u thonë më burr? Ku e mirë të këtë laf? U kudo. Se mund të këtë thonë Edhe një. ti e di që është kjo gjë, mos u bëj kot më kur e ke dëgjuar. e, Ha. Dibra ka qenë në është Dibra e punës. Nuk ka Dibra e kafeve. Dibra e duhanit, e alkoolit, e bjelliqeve. Po, ploti ke lokalet. Po me me moshe reja që kanë ardhur gurbeti, e shkojnë. Jo, jo, e ke kështu vinë. moshë e madhe, kam parë. Po ka me një pensionist. E, më, e, a me di Me se pensionist ka. Unë kam shumë respekt për ju. Kam respekt për këtë vend. Realisht e dua shumë dhe ndaj vi shpesh këtë. Dhe pa, ngacmoj nga një çik. Po ne. Nuk flas, tha Lediona tha se nuk di çfarë të flas. Jo pole, Po se po prap të atë që donte, jo atë që donte. qef me me Ne gjithë të pafshim. mira ta Prandaj. bëjmë zotin bara Prandaj. të Po po vis pa janë tjetër. Miru pafshim. Je burr fisnik, a? Me qenë këtu, këtu e kanë. I do që shashim, pashim, bëshim. Jo, jo, nuk është gips. Po jo, bre të mik. I kam bërë për sot i pa pak i rëndë. Jo të këtë shati nu, se i bë qytetar nu, dhe ma shumë qytet. Mu në intervistë, thash, do Ai të një ka zonë, E, nuk dola para punë, unë orë të mik. Po bëja gjithë adresa, këto do po të mëjë? Shumë mirë. Do që është mendimi të ndonë. Për shembull, te je një ndër zonat çet, si zonatin tonë, për shembull, son pak mirë të bën hele. Apo dhe Vim në atë që diton.